Lëvizja vet vendosje ka dorëzuar në gjykatën kushtetuese dekretin të cilin e bëri publik pak më herët presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ku dekretonte Abdullah Hotin si kandidati për kryeministër në Kosovë. Do të shkojmë drejt për drejt. Në këto momente është përfaqësuesi lëvizjes vet vendosje në një komunikim me mediat pas dorëzimit të dekretit. Për ta përcjellur dhe për ta vlerësuar këtë veprim që tashmë qysh në fillim dihet që është veprim i radhës antikushtetues i presidentit të Republikës. Ju faleminderit. Çka nëse do të thonë dekret vendosur nga kabinet e presidentit, cilat janë veprimet më të fundale nëse vendos kushtetuese në kabinet? Ne presim vendim të drejtë të gjykatës kushtetuese dhe nga ky pozicion ne nuk jemi këtu thjesht ta paragjykojmë aq më tepër ta paragjykojmë që do të marrë vendim të padrejtë. Megjithatë ne do të veprojmë si mas rrjedhave. Me këtë rast unë do të kërkoja edhe nga zonja Megavsi që t'ju drejtohet ju. Ju faleminderit. Atëherë faleminderit edhe për anën time për vëmendjen edhe që jeni sot kështu, sikurse e përmendi edhe zoti Selimi, ne sapo dorëzuam kërkesën për vlerësimin e kushtetueshmërisë për shkeljen që bëri presidenti me nënshkrimin e dekretit, edhe pse ashtu sikurse e kemi përcjellë të gjithë bashkarisht, vendosja e firmës në këtë dekret është vetëm se vendosja e një vule në shkeljen me paramendim të kushtetutës që ai po e bën tashmë e një kohë. Pra, të gjithë kemi qenë dëshmitar për presionin e vazhdueshëm që presidenti jashtë mandatit të tij e ka bërë mbi lëvizjen vetëvendosje dhe për kërkesat e shumta që letrat e njëpasnjëshme që i ka dërguar kryeministrit në detyrë zotit Kurti, kemi pa përzierjen e vazhdueshme të presidentit duke ndikuar të partitë politike dhe në anën tjetër duke anashkaluar tërsisht fituesin e zgjedhjeve. Pra, këto veprime janë të bëra me paramendim për një kohë tashmë të gjatë. Dhe ajo që bie në sy më një herë në dekretin e sotëm është se presidenti jashtë kushtetutës, pra e ka anashkaluar tërsisht nenin 82 duke u thirrur vetëm në nenin 95. Dhe ajo që është e rëndësishme në pyetjen që edhe ju e parashtruat, përpos kërkesës ne sot kemi dorëzuar, domethënë kemi bërë edhe kërkesë për vendosjen e masës së përkohshme, masës së ndalimit dhe ne ftojmë të gjithë, domethënë të gjithë ata që do të jenë pjesë e procesit që të mos ndërmarrin asnjë veprim për para se gjykata kushtetuese të vendosë për masën ndaluese. Ne presim që gjykata sigurisht domethënë janë të vëdishëm për seriozitetin dhe besojmë që shumë shpejt do të vendosin për qëndrimin e tyre. Pak të nga më qenë diri në ora 16 në kuvent. Ajo që e di, sikur se edhe përmendje dhe zoti Selimi, dekreti është dorëzuar diku në ora 15:55, nuk mund të mohoj që në minutat e fundit pak para mbylljes së afatit zyrtar është dorëzuar ndonjë kërkesë, e di që nënshkrimet kanë qenë të deponuara, por unë ju bëj thirrje të gjithë kolegëve të mi që të presin vendimin e gjykatës kushtetuese për masën të cilën ne e kemi kërkuar. Po, ne do të konsultohemi, duhet të shohim kërkesën, dhe më thonë se çfarë seance, nëse është thirrur seance apo shtunë, nuk kupton që kanë thirrur një seance të jashtëzakonshme, unë besoj që do të njoftoheni shumë shpejt me qëndrimet edhe nga anëtarët tjerë. Tani unë nuk dua të paragjykoj për veprimet që do t'i marrë gjykata kushtetuese, ne presim që ata do t'jenë në nivel të detyrës, jam shumë e bindur që janë të vetëdijshëm për seriozitetin e situatës. Sa kuptuam ka pas raste në të kaluarën kur ata kanë vendosur me shpejtësi dhe unë besoj që në mundësinë e parë, pra ata do të marrin masën të cilën e vlerësojnë që është e duhura. Ju faleminderit, mirupafshim. Faleminderit shumë. Vetëvendosja tashmë pret edhe vendimin që do të marrë gjykata kushtetuese, nuk duhet të paragjykojmë që do të marrë një vendim të padrejtë, ka thënë përfaqësues të vetëvendosjes pasi ka dorëzuar në gjykatën kushtetuese dekretin që bëri publik pak më herët në një komunikim me mediat presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi teksa e dekreton Abdullah Hotin si kandidat për kryeministër.